është 65 vjetori i vrasjes figurës më të ndritur të historisë sonë kombëtare, Hasan Prishtinës. Për familjen Prishtina nuk është folur sa duhet. Në literaturën historiografike dhe në shkrimë rasti, thuhet se gjyshi i Hasanit Aliu erdhi nga Polaci në Vushtri dhe se i përkiste fisit Berish. Qështë e vërteta, deri sot askush nuk është marrë me hulumtime gjenealogjike të Hasan Prishtinës. Ose thonë më drejt, janë bërë pak hulumtime, por rezultatet e hulumtimit nuk janë publikuar. Saktësisht dihet se familja Prishtina ka priardhjen nga Drenica dhe pikrisht nga Katundi, Polac. Si pas Abdullazajnit, Hasani u lindë në Polac, Radio Prishtina ndodhi në ditën e sotme me 14/8/1968. Kjo e dhënë mbështetet me veprën Hasan Prishtina, Tiranë 1964. Në shënimet e veta Hasani me qëllim për të ruajtur bashkëpunëtorët në Kosovë, nuk u azuri emrat në gojë, pos atyre që kishin vdekur, ose që kishin dalë jashtë Kosovës. Rrëth qështjes se a ka lindur Hasan Prishtina në Vushtri apo në Polac të Drenicës, ka pasur gjithmonë dilema. Por fakti që vërtetohet nga njeriu i gjallë i zvoglon dilemat. Pasi që më 15/8/1997, në gazetën Bujku, Rilindja, Mehmet Kajtazi botoi shënimin se motra Hasan Prishtinës jeton në Kastriot të Drenicës, Nusret Plana, Zëqir Gërvala dhe Hasan Gashi, ku nisën për në Drenicë që të takohen me të dhe të bëjnë këtë reportaj. Atë ditë, më 4/9/1997, edhe djeli për me shqiptarët e Kosovës e robruar rezaton të si kur tishte pranverë, e jo vjesht e zymë të okupimi. Në gjyqin e instaluar Serb në Prishtinë, vazhdon të gjykimi i 21 të rinjve abdëtar, duke i quajtur terrorist. Në Kosovë, asgjë s'është e sigurt. Mund të të ndalë në rrugë policia Serb, të të torturoj e të të burgos pa pik faj, e pastaj vajto në gazeta, radio, televizion, para botës atë duash. Me gjithatë, ne duhet jetojmë, e të veprojmë pandalur për të dëshmuar se jemi gjallë, se kemi synimet tona për liri e drejtësi kombëtare e njerëzore. Emocionet se do të takoheshim me motrën e Hasan Prishtinës i mundin shqetësimet e të papritura dhe nevojë. Po si është e mundur të jetën dhe gjallë motra Hasan Prishtinës, e asë një historiant mos e dijet mos e shënoj këtë. Nuk ka dyshim se lokja shahide është motra Hasan Prishtinës, sepse pasi atë e kanë konfirmuar dy personat të verifikuar si qenë Selim Spahiu, mësuës veterane i respektuar, dhe i Idriz Reci dhe primtar i shquar. Por edhe vetëm si një lokë jo në 114 vjeqare e meriton një vizit të tjilë. Mehmet Kajtazi shkrua, të premten 10/8/1997, nisi filimi i flakes së dilemave rrëdhë vendlimi së Hasan Prishtinës. Atë dit, redaksin tonë e njëftuan dy vetë, Idriz Recaj, kryetari degës e LDK-së në komunën e Skenderet, dhe Selim Spahiu, mësus, veteran në Skenderet, për një temë që deri më sot nuk e një histori. Ata të reguan se motra Hasan Prishtinës është gjallë, jeton në fshatin Kastriot, Kostërs të Skenderit. Dhe se njerëzit që e njohin të regojnë se ka më shumë se 100 vjet. Ishte ky një lajm aq i këndshëm, por edhe befasues. Të shtunën
Në 19 tetor 1997, shkuam në fshatin Kastriot të Skënderit. Shehid Ahmeti Dervishi ishte këmbëngulëse. Unë jam 10 vjet më re se vllajim Hasani. Unë si vjeti mbushin 114 vjet. Po të ishte Hasani më gjallë, do t'i kishte 124 vjet. Unë nuk di se që po bëhet me njerimin tim që kam mbetur pa vlla, pa burre, pa fëmijë. E sa për mosh po të tregoj se ndoshta jam gruaja më e moshme në Kosovë. Po bëndi i lingjes, a nuk të thash se keq po bëjnë ata që po shkruajnë se Hasan Prishtina ka lindur në vushtri? As nuk ka lindur Hasan Prishtina në vushtri, as nuk kam lindur unë në vushtri. Të gjithë kemi lindur në fshatin Palac të Drenicës. Po atë ditë shkuam edhe në fshatin Palac të Drenicës, biseduam me shumë pleqë, biseduam edhe me mësues të këtij fshati. Të gjithë ishim një gojë. Hasan Prishtina ka lindur në Palac, motra e tij është ende gjallë, e ka emrin Shehide, jeton në Kastriot. Unë nuk dua të flasim në libra, dua të tregoj fjalën e agjës tim Bajramit, i cili ka vdekur më 1978. Ai 100 herë më ka treguar se në Selanik e kanë vrarë edhe gjyshin tim. Ju që e përmendët agjën tuaj? Po, unë jam Idriz Aliuka, jam 58 vjeqar. Hasan Prishtinën e kam kushërit e partë të gjyshit tim. Shehiden që jeton në Kastriot, Hasan Prishtina e ka pasur motër. E përmenda agjën tim, se për herë që dite kur shkruunin se Hasan Prishtina ka lindur në vushtri, e të gjithet dinin se ai ka lindur në Palac, baba i ti ishte Ahmeti, e nëna ti ishte Zadja. Në trojet e këtyre shtëpive në Palac, si ku nuk është shuar ende zjari, e zjari lindë dhe të merin. Të gjithë në Palac e kanë ditur se Hasan Prishtina ka lindur në Palac. Të gjithë heshnin dhe bënin me dorë nga themelet e djegura. Në nisë rëthimin mësusi këti fshati, Mursel Aliuka dhe tregon se Shehidja që është martuar në Kastriot, sa herë ka ardhur në Palac ka folur për vllahën e vet Hasanin. Ka treguar edhe për bengëzën që e kishte në faqe, një bengëz të vogël. Gjendemi në shtëpinë e Zenel Dervishaj, ku jeton Lokja Shehide, motrën e Hasan Prishtinës. Fytyra e saj impozante, plot rrudha kohë, si cop toke e qarë nga vapë koriku, që për një herë është duke se shpreh tri dimenzionet e jetës, vuajtjet e skaluat, që ndresën stoike krenare, dhe ropatjet durimtare me besim në të vërtetën, Zotin një, që e vërteta vonon sa vonon, por del në sheshë dhe nga dhjen, qoft edhe në rrethin e mbyllur të robëris, si që jemi ne sot në Kosovë. Gjithashtu edhe goja pakës e qelë e kësaj lokëmalje, për afërsisht 114 vjeqare, si ku donë të flasë e të mos ingelë më fjala e mali prush në fërë. Kjo është përshtypja jonë e parë, balë për balë në motë në shëjë. Emocionet e thella si kur vinë nga thellësia shpirtit të saj rinor e derin pleqrinë e saj një shëkullore, duke e thirur prore të vllaneve të Hasanin me mallin e zjarrit e të bashkuar.
afër me lokën ton shehiden, motrën e nderuar të Hasan Prishtinës, patriotit ton. E kemi edhe një vogluse një mes e kësaj shpije, një bukuroshe, një vajzë së kur lullet e Kosovës, që dhe të mbetet kujtim se kjo tokë gjithmon dhe të përtrihet me qupa të bukra e me djemë të ri që dhe të gëzojnë pa tjetër liri në trojet tona shqiptare. Sa mu se dhe e me ikë për re, sa për dhe sa të upën të me në shvirë të të, sa për dhe ata halë të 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 upën, kërë u shtartë. Për dhe të të i dhujë, të A i Migja që që ka po semnin që ka porosit Hasanin? A të kujtur, Migja që që ka po semnin? Po. Qysh? Feriz. Feriz, ha? Po, vëllë. E mirë. E nona jote që që ka posë e? Zode. Zode. E baba? Ahmet. Ahmet. Idete para patriotike, Hasan Prishtina i morin nga mësimet e profesorit të letërsisë dhe gjuhës arabe, Drenisakut Hafez Arifit nga Prekazi. Ndërsa Mulla Jashari i Polacit, që ishte nxënës i Hasan Prishtinës dhe farefis i afërt i familjes Jashareve Prekazit, i kultivoj ato ide patriotike jo vetëm në Polace Prekaz, por në tërë Drenicën e më gjërë. Mulla Jashari i Polacit, a u njoft me Hasan Prishtin? A u konë në herë shpjet juve? O, hajde Hasan dhe! O, ku të tjes, hajde e blau jem! O, të kanë arsjok të qëma të gjuën. Motra shahide! A për njështë që tërtë? Për blohë jërë. Blohë jërë të përbësë. Për blohë jërë. Për blohë pasë. Më mëse më po Hasanë më një zonë. A, Hasanë blohë bërë. Ishë të anua. Nuk konë që ka të burë. Po konë burë. Kur së dhejke, kur së mështëjke, kur ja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 j
të në thoni mërë. Me thirë një në në borë në asan, pa duhet të të në gjenë. Tha më në vërë të qëhen, hajzi që të jetë hasore që mëna. Të jetë në hasore të unë e kom. Ku e ki? E kom të shpia. Portretin e Hasan Prishtines të botuar në gazetën Rilindja, me rasin e përvjetorit të vrasjes, të cilin ja kishte dhënë një mësues i fshatit, motrës shahide, qysh para shumë vitesh, ajo e ruante dhe ende e ruan me mallin e motrës, duke menduar se ai ende është gjallë dhe një ditë do të kthehet patjetër. Ne na ushëmëm tasta, na dëshën vllaznia, na dëshë baba, Arun, s'na me t'ke kërës. Ja se që në rëthen djali i kunatit të motrët shëhide, Hashim Dervishej. Po, më vërdetu më në kep,
në 84 në apo 5-ën. Ka qenë i program mes Shqipënies, vetëm një gjysë ura një orë, kujtuat që ashtu vetëm për Hasanin. Edhe pasha besën, asë i këmë bu me dije, asë ku që ishëm nga shpinë tjetër atje, televizionin e këmë shuhe. Edhe jemi këmë këtë familjarisht të nejtë. Dip të shumë. E ka njohë kjere. Sër një që ka dollë në ekran. Tha pasha zëvëtën, a kretike, po në kjo, shke ke mergjohë e krejt, nuk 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 me zëtë ma mu thamë kjurë kënë Hasani që kësëret i tina është. Në bisede sipër me motërën shahide, si kur bëm edhe një zbulim të ri. Duke e kuptuar prej saj se dhe motra më vogël e treta me radhë, enda është gjatë, por fatkeqësisht edhe kjo patra shikimtar dhe jeton në fshatin Marin të Drenicës. Loke, motra hajrije, motra jote me vogël se ti. Ku është ajo? Marin. Marin, a? A o gjallë halon? Marin. Sot më 10 nëntor 1997, jemi në fshatin Marin të Drenicës, të motra e vogël e Hasan Prishtinës, Ajrije Ahmeti, në Ziu. Momente që posa kemi arrit dhe kemi hy në shtëpin e kamer më Ziut, gjithësisht në shtëpin e motrës së vogël të Hasan Prishtinës, motrës Ajrije, që e keni para objektivit. Jo, ke Ajrije, po? Në jemi ardhë, mi bo një vizitë, dhe biseduo me juve. Kemi folë edhe me motrën e juj, Shahiden. Ajo është motra jote madhe, po? Tu pas ke edhe një shoqe tonën... Nazife. Nazife. Mas pari për të pësë, sa vjetë i kije ta mërme? Mirë, ti e paske motër shahiden që është atje në Kastriot dhe Kostërcë? Në, se me konë bashkë që shahiden. Po, a ke qenë ma fërë këta ju? A e konë ma fërë? A e konë ma fërë? Po, po, se më po që që i ko dy më gjë që si. Po, kemë qëfë më në kalëzue, qëka din ti, qëka më në menë ti dhe qëtë kanë thonë të leqë, babë, nëne, tjerte, a ke një për Hasan Prishtinën, kush është Hasan Prishtina? Baba, ytë qështë ka pose? Ahmet. E nona? Nona Zode. Zode. E ti, sa vjeqare ke qenë kur ka qenë Hasani atëhere, e mën men të heqa ju? Jo, në nuk e mën. Qysht kanë folë ty për Hasanin? Motra kur ka qenë me reshe, hidja, tjirt? Kanë folë, kanë folë Hasan, ju konën. Dek në luft, u shku në luft. Kanë shku lesër që sa kë, kanë prunë. Qështë Hasanin, Masalena u. Dinta. Vogëllë në skomi në mojtë në. Nënë e baba, kur ju kanë deka, a i ma në në të nënën e babën? Po, që shio, vëllë, nënën ka dekë në luftë shabonit. Luftë shabon për luftë? Shabon. E baba në ka dekën kësë qipënjës. Tri motra e nikonë, po? Tri e nikonë. Shahidja është e madhja, po? Po. Hava? Hava kënë madhja. Hava e madhja, Shahidja edhe Hajrija, ti. Ajo me modhja hova u kona? Hova u kona, me modhja. Shumë mirë. Ajo ka vdek e rria, qysh? Jo, vëlla, i të rria së dhek, që të rëbënë, dhek e laja. A kalon shmija jo, a kalon? Kalon dhe djene. Unë, që nështë ka tunë ka jetë uqë? Nda uqë. Nda uqë, a? Para një muj dite, ka shkru gazeta se Shahidja, Shahide Ahmeti, dervishaj, është motra e Hasan Prishtinës. E ka lezuar. Po, e atje... E këni lezuar, shumë mirë. E atje... Në treguën, motra Shahide, në tregoj, se e ka dhe një motër këtu në Marin, që e ka emnin Hajrije. Që ajo është meri se une. Po. Në patëm qefë edhe me këto marve, se duhe dhe me juve këtu. A një kërë shëfa që bua që njërë? Më në kaldruhe, qëka dini edhe ju, a është e vërtet se më të rashe hibe,
edhe motra Hajrije, këto dy motra, jënë motrat e Hasan Krishtinës. Qka din ti më na folë, më na kalëzuri, qka? Folë lirisht? Unë e dija të halën kur vika e Shahidja. Po? Kalëzreke, po një e që zi me shkruat, din? Po, po. Edhe janë rënë fjallë. Sigurisht. E se ke vëllohu jem Hasan u hupike, u iku dalë Qypni. Po këtën? Po. E Shqipnije motra shi, u shku në Turkije, ku të dihën e u shku, e mo nuk di ku të gjithë për ta isë, bile kojt i kërëjë. Qashtë? E do nga që shpo më sërërën. Qashtë? Për të sërërën. Që të a di, e boba më ka kalëzu që shtu për ta. E boba e më ka zhe ke theke Hasan Krishtina, dhe që nuk po, ja kanë di temën Hasan Krishtina, dhe ke posërën në ditë që nuk është Hasan Krishtina. Po qysho thiraj? Aj, theke Hasan Arljukur, ku këta theke ja kanë hukë bëjnë. Si mas fjallit Bobës. E si mas fjallit Bobës të në të arti kalë dërë? Boba e më konë edhe asë e i Turku të u konë... Qa? Rëbja që tani ka posë u e di se ke për të kejtë, për mos e këmë po kur dorë për i këtu. Qushe ka posë në Boba ju të gjani? Sahet e ka posë. Sahet? Sahet kushi? Sahet Halimi, Sahet Nëzimi. Sahet Halimi, Sahet Nëzimi. Po më interesën që aty ti në spjegon edhe a ka folë për të qysht ka folë për Hasan Prishtinën për vlaun e këtyn e dy motrave, Shahides edhe Hajrijes. A të ka thonë se a i ka qenë njëri i ditur, njëri me shkollë, a jo? Po, po. Tregon atë qka di. Edhe mothike nuk e kena di ka u shumë. Hajt, masanej, unë e thike që jem konë rëbjaqë. Po? Kërë një komision i Turkijës. Komision, po orë, e kanë prunë qatë Hasani. Në Bukuresht të... Tromonis. Ishkon në hisë i Turkijës. Po. A ka qenë edhe deputet në parlamentin turk, se ka qenë një shkollur, ka posë fakultetin e drejtësisë kryur. Kona një që thani e të i folë qyfa e një që pëkohë, Hasani. Qa pëkohë, tha që shkohë, tha që ju konë vlozën. Unë tha jem shqiptarë, jem konë Shqipni, jem dojnë Turkije, kom bo shkollën, kom bo atu, dhe mund të kem një bashku komën shqiptarë. Pas po kom qysh, qa që pjalli këna pasë në Bjeshku, në Kona, a i orë në oficijet Turkijës. E një oficijet Gjermanë të okonë, nuk arre kur bobën kur kam vëndë. E qa të tha, kom po mos ku vëndë. Hasanin e mojnë menu në keqë, që shkanë kalduhë përsonë që shkakonë. Vëllaj të këtëri Musafe që i ka posë të nëna, i këna posë në që kanë kalduhë të asë të asë nëmë. Që i këna posë në kalduhë, në direkt që në qëpërshqisë. Në palacë, a? Palacë. Në palacë. I këni posë librat e Hasanit aty? Kretë i këna posë të këtëti, Teri që i kanë kollë katune, i kanë kollë shpijat, ha? A i kanë kollë edhe librat i kanë kollë? Jo, librat i kanë morën... Kus i kanë morën, më jeti? Mullavdullohi. A unë gjolla i njëri ajo, ka u dek? Ja, u dek, ha? I cilët katune ka qenë Mullavdullohi? I Poljocit. Shumë mirë, arë nëfë shumë bukur, për nga të kamë zëmë të njëri. A libra ku ju kanë dhjek, i kanë dhjek që në gërët. U kanë roar jugë. Po, ushtria që në gërë, ha? Jo, Cërinë. Ja, Mimori ka mërë. Cuba, që kanë qenë ata Cërnagorë? Ata Cërnagorë që në shku i kanë kohë. Vesh me i pejtu të mëne mërë. Mohjek pejtu. Mohjek pejtu. Ata i tekte që i ka orë dhe vahmëgja. Ja, tu i ka morë, Abdullah Hoxha, mëzë vëtjes, bërë që shpijin e Aliugve, gjithë shëmija ka posë. E shpija e Aliugve? Po. E Aliugës është shpija Hasan Prishtinës? Po, shpija Hasan Prishtinës. E gjithë Cërnagorët e Serbija, pare, dyta, tejta, gjithë i kanë posë shqytën ta, qësh me mujtë me hjegu. Hasan Prishtina o thirë Hasan Aljuga. Po. E që shtu, për që ta të është, edhe sërdja në ta që është në qësimë. Që ku që në konë kohë Serbijës për pashme, edhe në kitë... Edhe tashme. Edhe tashme, gjithë aja në konë qësimë, qësh me mujtë mi zhuga të velë që mos më morë veshë. Me shduk krejt atë farë. Atë familje që mësë me ditë në kush që u konë zotin. Motra Hajrija, a e manë men në mijës tonin, emnin e në mijës tonin. Qysh i kanë pasen?
ka pos Ferez. Ferez? Një, e ka pos në Avdyl. Avdyl, mirë. Ahmeti, tre vladin. Aha. Po Ahmeti, Ferizi dhe Avdyli? Po. Ahmeti o konë maj madhe, po? Jo, maj vogli. Maj vogli. Maj vogli. Cili o konë maj madhe, Ferizi? Ferizi. Ferizi. Po. Edhe Avdyli i dyti? Po. Ahmeti maj vogli? Po. Cili o dek i pari? Ferizi. Ferizi i pari o dek, a? Po. A o mytë në luft, a o dek pe i gjelit? Ja, pe i gjelit. Pe i gjelit. E plak o konë që në Kosovë, jetë. E Ahmeti në kohë Shqipnisë, o vra? E Avdyli? Edhe Avdyli për para. Edhe Avdyli për para, o vra? E Hyseni, o kanë i martum? Hyseni i martum. Po, a? A ka lanë fëmi, Hyseni? Një djallë. Një djallë, a? Kur i ka dek? I dhe gjallë, dikua. Botën jashtë me që i kaldurë që është jashtë. Se ka në pake i dhe vjetë. Motra Heri, Zeynullah Begu është shok i mushti Hasan Prishtinës. Kanë luftu e bashkë, edhe gjithmonë bashkë kanë qenë. Edhe thuhet që kushri ka qenë i Hasan Prishtinës, po ka jetu në vështëri. Se në vështëri një kohë ka vepru edhe Hasan Prishtina. Ka dhonë mësim në liceon e vëqitërnes. I da dhjo qujtë atë heraj lice. Shoqja e motrës Hajrije, Nazife Mziun nga Lausha, Frëpen. E më bërë djolja, edhe krena këse. Po në shkodhë, jo. Po në kojshisë në kanë lënë me dojë. Jo, po në lënë në linje në aftër vështëri që ka koha, ku kanë hova, ku kanë... Sëtë. Kërkon hitë, me sukurëm që në zinët, rëbë mëshelë. Si me të mojtë kafazë? Sukurë në me të mojtë mëshelë. Qa është të bashkë? Në po ushkurë në dojë, në ushtërë. Ma, qa këna po me sinë, qa së këna po më këtë. Kush në vesh një vetë në kanë tipë. Motra Hajrije, ne i dojë t'jujin e man men emin që shë ka pasë. Dojë e juj. Po ja të të mësh me qenë punën, një ka pasë dhe qere. Po? Një dhe sene, një gjemajnë. E rëshdia ka pasë? Rëshdi? Po më shumë të mësh me që mësë në gjëfë të në mësë. Dhe sene dhe gjemajnë. Kojë të në kona ta dojti tu, të kojë t'i këni pasë dojtë? Pesha lakve të dubovcët. Pesha lakve të dubovcët? Po. Të drenicës? A ke posë fëminja, jo, a? Trej, këmë posë më kam dhejtë, më së këmë posë. Mërë djallë janë, pa në në ditë që mjesë, kërë ka guzomi qitë në trokë mi kënu më ato. Hajt! Asë në Shqipënisë, asë Sërbijës, asë këna guzomi për venë. Ku shohumë, mojë të këna ke gëjnë. Po, bëm ka thonë që, këta aljukë që në kom, fish me to. Fish me Zeynullah Begun me vështërisë. Ma faqë kanë mojtë pe Tina, se që kanë mojtë i qëtëra. Boba se që për Zeynullah Begu edhe për Hasan Prishtina tash për i sëmë tonë, e ka posi që kusheria Mija, nuk e tives, me tash kanë shku, shtese kanë posë, kanë posë tëna. Edhe kanë punu bashkë për qeshtë e tanë dhejtë? Edhe kanë punu qeshtë për qeshtë, pasë e nuk kanë guzu, nuk kanë dzu. Për trungun e familjes e Hasan Prishtinës, flet burri i motrës Hajrije ka merë mëziu. E tash, a gja ka merë, po, ka merë e atë, ka merë. Na kalëzën edhe ti diqka, qka din për Hasan Prishtinën, edhe motra Shehide dhe motra Hajrije, kjo po, shoqja jote, motra po, Hajrije, po. A jënë motrat e Hasan Prishtinës, patriotit tënë të malë? Motrat? E qatina është atë pëshinë në kohë që është leja në palasë, mosët e qatina janë. Qësa po thonë, jo ka qenë, nuk ka qenë i kësoj familje, po i veligjve. Jo, jo, për në kohë për i podati qala, pra në kohë nuk po dinë se tash gjdo pipë e ko atë sumën e vetë. Qaftë. E ju cunë që të shkeni mundë në gjithë asa të shimë. Qaftë. Zbesh që kjo është. Që kjo është. A i cunë në kërështë. Mu nëjnë, po ma më nërë që shumë. Mirojtë. Po, a ka posë atat velishve, a ke një, a kanë posë në të një Hasan që ka qenë patriot i malë, shukur Hasan Prishtina. Ka posën... Po Hasan e një. Po, ma i vojë në konë. Ma i vojë në konë. Ma i vojë në konë. Edhe nuk ka qeni i njohur e i ditur sa kjo, as i shkolluam sa kjo. Jo. E babën e nonën, a i ka posë atër kër e martu të, a i ka posë kjo? Po. Diri kur ka njetua, më jedin? Va, va, e bashkë. Qashtu ka... Para sa vjetë?
Edhe një detalj për Hasan Prishtinën, ai prej larg ju dërgon fjalë popullit kon Kosovë dhe qetave të Azembejtës një herë. Ju thot përpiqeni ju luftëtar të lëvizjes për lirinë e ribashkim kombëtar. Mos i lëshoni trojet shqiptare, por rini afër popullit, që populli mos të friksohet nga dhunja e terrorit, të dinë që i ka njerëzit e vet që i mbrojnë afër, e mos me lëshuar Kosovën e me ike me shku në përbot. Kish pas qenë edhe një dëshirë e ti, e mirë ishtë një sëtë në këto kushte, një pjesë e madhe nga ka ndalë jashtë që është plakë shumë e madhe. Djali i kamerit, Selim Mzi, u mësus në fshatin Polac, jasë që në thot. Po, për Hasanin, din të gjithë, që ka qenë trem edhe patriot, a këtu në shkollë për para, në këmë posë bisejtë para 2-3 vjetish, ndërshtara ma herët, se mësën që Hasan Prishtina e Jalovne. E kom pas në dëgju dhe një mision atëherë ishte ndodhe në ditën e sëtme. Mu përpoth ka ashtu krejt babaj Ahmeti, gjyshi Aliu. Nana Zadi. Po, krejt mu përpoth keq ashtu. Se jo vetëm që ka thonë ajo ma fort motra Ajlis. Shehid. Dada Shehid ajo e mje. E ka pas njoft, ka qenë 10 vjeqa sa kur ka qenë ajo shtarë. E masën dhej ka pas raste kërë kanë përmenë prap, ka thonë Selimi, është Jalio Gvadin. Prap, thëjshë, unë si më të rje nga jo, këmë thonë mundet më kënja, për që s'ka bura dhe sëtë Jalio. A mo mundet më kënë njo për shamë. Qështë e Selimi? Cili Selim? Selim Mziu. E masënin dhe gjëla se ju këshit qenë kështërës, edhe e poshë në gazetë e le gjëla aty, me dhëmina e se ishte dalë, kështë e folja i Drizje e Mërselja, i mësusi aty e patalizu aty u krejt. Të njëjtën ditë së bashku me mësuesin Selim shkuam në vendlinjen e Hasan Prishtinës në fshatin Polac. Megjithatë, atë ditë ishte ditë tregu në Skënderaj dhe burrat nuk ishin në shtëpi. Një bije e familjes Aliukajve, Remzia Aliuka dhe bija e Bajram Aliukës, e cila kishte qelluar me të pamë së bashku me disa nipa ambesat e saj, na luti të hymë brenda. Por me qenë se nuk kishim edhe kohë, me te e zhvilluam një bisedë të shkurtur duke i treguar qëllimin e vizitës sonë. Po bajem edhe shehidja hajri aty ngatë janë, baba të vlazen. Edhe në shparë për shehidja. Të pia ku ka lindë Hasan Prishtina është obori i Ferizit në dyrt me numër 226. Në vizitën e tretë dhe të fundit në fshatin Kastriot në shtëpin e Zenel Dervishajt, kësaj here kemi ardhë së bashku me motrën Hajria dhe burin e saj Kamer Mziun. Me që rast i kemi bërë bashkë të dy motrët për të në rëfyër edhe diçka më tepër për jetën e tyre dhe kujtimet për të vllahën Hasanin. Së pari fjallën e mori Zenel Dervishaj, djali i kunatit të motrës Shehide. E kom pasë vallë me parë Veseli. Ja ka falë kësaj. A e kam në ekë. Baba, pës mund ka falë, e me ta. Më një më kori dyti. I falër të më trashtë. Vesh bashku. Vesh bashku, qa.
edhe ke mund e si djali. Unë e si do. E kur, krej, kur pa ndaj. Ka tregu, qështu, u pan shkohet. Krej, tu ka dzu, tu ta ljok u kalkush, u vrasin. Ka ka dzu gjith, ka fërë gjith. Po, se nga më fërë të madhe. Redhi. Dhe një dit, une më dofte du të rove mora qua në Skenderaj. Te mjek, pet një të Mitrovic, ju dhe të vërë krytarit, ku venit ku mënaj të Skenderaj, i drizë rejësit, ta është qështë dhe qështë dhe mëre. Ashtë që gjështë, ljarë, kush ka interesuva të zemi me gjithë dhe s'ka në vërë. Që nga ka neve, mu ka dy të ruaj ku marë, në kjerë të në qipë. Pse pe hau në njerë se në tonë, kur se unë jëmë bëhë trahasa Prishtines. Që aty u zbuluak, e di shka ta përpora që jëmë bëhë trahasa Prishtines? Jo, ju shkuhe të fotografistit, e kem fotografu, në kjerë të emin. Ja, këmë dhonë një, Sabit Istogut, gazetar, në Skenderaj. Ne që aji s'ka shkru kur që. Mi se du me Idrizi tha vjen, ka arë Mehmet Kajtazi. Ma të kemë du t'i fshatit të përdo. Edhe ka bisedu me të me gjithësonë që më këtu. Ishtë zoti u pagun që na s'ka aty sena se që mund me t'koni me pagu kitarën e juj. Me vërtet, me ndrit, me dit, saktin, vërtetën, ku është, qka është, kush është. Jo plak, i një shku edhe në marim, që e ku më të rasoj hajria. Kjo, me zhjetë se tregoj ke për para, djali jam triher në kanë kallë, 54. Më s'pibon edhe ju vë shërë një qka api u kallën e sene. Jo, për jo ke për shkanë që më në kallën e juve. Jo, për, ma mirë me shukat. Krejt qka ti ishë falë, më së tëtë. S'kam se me t'kalla, s'kam me t'thonë, asko gjyrti e plantë. Kjo, gjithë ka thonë. Edhe në Polac, e gjithë rruga që shkon për Prishtinë, rruga ka emrin, rruga Prishtinës. Aj sa her ka orë, e ka shku Prishtinë, e tu emë. Kjo më ka thonë vetë në kulturën, ka qenë Bajram Curë. Kanë qenë u dhesi e modë. Kjo i shkon me vjeta në vagë. Sa u kona i në shkullë, edhe kuruarda i për Prishtinë e ka zatet aty. E ka biseduar krejt këdo sene. Atëhere, agja i soj, a Ferizi, a Mehmetin ka thonë të zdicili, Hasan, po në bërbirë kurbali këty një rëbëve, i largove i këtujt. Pishe që sa heru kallëm e maru me krejt, largove i këtujt. Arti u shku më zinit, ka kërkuar mes shtypja, arena, spodipu, mes ujna, mes shtypja, me këna njëna ka gjithë, ja ka prudikosht që Hasani të ka vra në Prishtinë, atje në Celjani. Ta ke shtje në arshë në rafë në rafë qyre. Tre vetje në konë, detyrum pej zogu. Qyshke një ti? Ba, pej zogu, me jek Hasanin, paska qenë deputet. Edhe pe Istanbul e ardhaj në Selenike dhe në Selenike, paska pa jek. Pas ta ko kanë konë tre vetë që i spedika asë njoni shë gjishojnë cile ka jeka. Tre vetë ko kanë konë për me jek. Edhe kjo në qatë aty atë mo e kanë qitë e kanë shukuat. Se njëherë u kanë konë që e egziston Istanbul, e ka familje, e ka krejtu, gjithë du me ndu që ashtu. Për mas mërami, kër e kanë vërdetu, u ka thonë që Hasanin Selanik t'u ka vra, edhe Hasani ka thik. Gjithë e ka përmen, edhe sëtë e përmen, edhe sëtë pletë. Të dy motrat, Shahidja dhe Hajria për fëmirin e vetë, për malin e madhë të nënës dhe kujtimet e pashlyra për vlanë e tyre Hasanin, kur shkon të dhe kthehen nga Prishtina i veshur bukur, me roba shkollarësht me i tepët të apërshme, në rëfej.
Böyle kena çıpırdı, o kena çıpadı o kez, kena küçür, kesinli perstiler ve davet atı, hayırın bütün döküyor. Ne olayım, sak o kebe koy. Ben Hasan ina. Murat, sen Murat. Titom ai ke tason. Hen hason. An libre kes leon hason ni ni. Ne zukir. Libre. Şakal ez u. Da kaun ke ni kozu sayi. Tere bosa yama. Tere tay morrel. Morrel de mal. Diyeti yama. Morrel de mal. Tamatı ferra onu yakım yiyek. Tamay konstin topu. Tamak istiyor. Sümüne bırakma. Daha sağlar. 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 Afer düğü tat geç. Vallahi canım. Sümür zifat. Kömür zifat. Kömür zifat. Kalkoyd bu ne kalay tuğba. Vallahi kuru çoğun sabah, ne teka bu deram, ne kabo de buk, ne katit senin, middis, senin ne katit middis abone. Ede ka kriyat tanla liba teka kitin tan, ede unci ka laytu tek teri çülü, ede ka çkruç kaka pos libra zelam ben. Kış pos, tır lif liyete, tönite. Çüşüyse, torse, tamo forna tişin komutu. Ay ay kava, koy kava. Eken amoy, soy ken amoy, masa nene, kure poçu, boçuştu, orgu zavdu, oy kanyiti kasoru. Amo, amoyne moru çite, libekte, çite ota sa, sarin çüştü, tıpa, preza yenim tü, kasoru tüveş, konçermona, nsua, kengona, Ne kaldı bu hastalığın, ne söyledi bu hastalığın. Ne kaldı bu hastalığın, tamam. Nara şehidi. Kalcana pak, mezun beytin, kuryen njot Hasan Priştina. Ayın zatı. Pse? Pse po thumë drejsi më hëmë? Allah vesh i natë. Pse, hajt kalcana. Qaj e ke marë i natë e zemin? Kalcam, hajt, se të kam motër. E marë pushka ta. Pse? E kam motë. Pse, kalcana, hajt. Hajde çıkma motor, kalcana. Kalcana, emniyisi per ol, hayda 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 Hasan, hayda Allah'ım, hayda hayda. Emniyisi çöy. Kure çöy, hupi, mamdeyesin. Perçata ya ke mori not ya? Allah, vesti. Sen cazım, babasın. Ele bayram çı... Bak, alif tu baş bırak. Ele bayram çıvırı çeştu ya ke mori not ya? Vallahi bayram çıvır. Vallahi ti, çeti dreti drot. Çilit. Por sai em Zilva. Samuel, ama jogo. E sa boletine. E boletine. Se tá até na noite, que estava. Yasto. Toma uma soma fina. A tona. Tona não está aí, a tona. A tua Hassan e com a estrua tá tieta Hassan em tá com a estrua. Lá na sala da mão e na estrua tá. Pai, precisa aí que com Hani herhalde ne çoğum, ne çoğum pasta falan, o vers. O? O versen, şikaya, o versen, o mahtar, atın şikolun, versen, tesaten şikolun. Kuş po bir yer, po bir yer, ve kuş o ki kuku. E şu nama da viyata, ben ne de tıpa viyata. O po bir yer de kuş, e gel tüketme, gel viyata ve tanena. Pogam te vordjeta. O mo sekni me budallita ve mo sekni a peyne patutja. Kosho ke bre. Kosho ke mari kosho. Allah. Ajeta di. Sadi. Oj hidoj. O te bodi çere kuva bodi çere kuva. Allah ju demej. Domat citan. Ono na ta. Onlar çatır. En yok da. En yok. En yok da. En zor. En yok. O yok. Tamam.
a me cantai per uso, a me cantai non, ai non fa mia canzone, a cua, a te va là il bugnore, fa mia. E pse fai shinti, a soni ka lirë vushtri e jonë polac, pse kanë thonë qashtu, ka të zëra? Vallaj, për i natë. Për i natë, ja? Vallaj, për i natë, se nuk u lirë vushtri, me që Hasani në palacu një. Hasani, thonë, që në kofë në palacu. Pashuni kini pas, bajak i mirë atëhe në polac? Pashuni që kina pas në dy shpi, tri shpi në kofë në palacu. Tri shpia? Tri shpi në përmenë, në zonë. Po, ha? Shpia për i dali ukës, një, për ta gudë dy, e hamit kështë. Që shpi shofuni? Jo këto dy motra, që jënë gjallë e kanë me parora dhe i tash. Dhe që dhe Hasan Prishtina me pas jënë gjallë, që tash ka disa që ishin munuë me më huë që nuk është kjo. Pse po tonë bagjallë janë, njëve që 50 vjetë që mi në njëtë në shkohë, që atëro njëve në kanë. Në kanë lëmë që ishtë. Në kanë lëmë. Vizitën e fundit e bëm me 15 nëntorë 1997. Atë ditë, djeli ka herë kishte përënduar e ne se kishëm mrejtu fare. Zatën edhe kur linë djeli, edhe kur delë hëna, edhe kur shëndrisin yjet, ne si shohim si duhet, si shiojmë si duhet, ne nuk i gëzohmi si duhet as lindjes së djelit, as ylberit pas shimit.